Se të kujtohet në moment interesant kër ke pos në i në i problem ose të ka bërtit në e prezident rëgu ose se nuk e kom pashira atë shumë ti. Jo, a i madhështia ti ka qena që më dhe sa që asë një figur politike e ljudykës nuk ka pos mundësi të akundrështëm të në por unë që i ri njëherë e di se kom të ndu me kalu kufinin nga ajo dhe ajë njërë simbolike me laps në gotë, i ra në rullu se që jashtë, ashtë naturisht të kesh, sepse së është kjo teme diskutimit, e kishme ato mas luftës ato probleme, <laughs> edhe tha se kjo është e proktariatit, na do të kalojmë këto faza, do të konsolidojmë shtetin, do të funksionojnë gjukata, do të funksionojnë gjithë shka, kështu nuk keni nevoj të i merë një gjërat, personale, se në mm. në atë kohë shama lune, për përmeni këto dhe Gani Geci, mm. si luftetari madhë, mm. e shumë mështarë ka i herë, ka posë rostë të kërë o atësërojshmi, sëpse u fërkojshmi ka pak, jo, jo mm. i një fark, jo, jo i një kështu, oh, jo po? Jo kështu edhe, a, a, a kishte një politikë shumë të madhe, që na nuk arrinë me kuptu, edhe shumë shpejt arriti të abënd koalicionin me akën, dhe ishte befasi që presidenti Rugova e mërëj dhe propozaj një komandant më të fortin për të uaj të që kësë, Ramush Radin, në dhe u po që mund të funksionojnë. Edhe krohi... Luftës edhe i poqës. Edhe i poqës. Me gjithë se une e preja shtekëtës e në luftë nuk ka qenë vetëm kërra. Në luftë ka posë shumë njerës të lidukës dhe primtarë, prej komandantë Salicekit që ka qenë uhum. njerë prej themeluzve të luftës edhe kryesori brigadës një të retet, edhe do më thonë u thyja i para që e, po mu i ka një komandant i zoti i luftës si që është Ramush Radini, bashkëpunën dhe tjetë kryeminister dhe fillun mu qëtësu gjërat dhe pasandej na u dullëm në zgjedhje, fitu më shumë, presidenti e kishtë prap atë shprejën e famshme që thë ju lutëm leni, le të fitojnë edhe këta të luftës, sepse le ta kuptojnë që institucioni është dishka tjetër, le të hinë në institucion, le të përkushtohen për shtëndërtimin tonë. No. Kjo ishte ajo shka.